Me ulin e temperaturave, çdo kush rend të krijoj kushtet sa më optimale për përballimin e tyre. Me sobdruri, kondicioner, kardaja, rezistenca apo pajisje ngroje me gaz, qytetarët kanë filluar të marrin masat për dimrin e ftohtë. Shumica e qytetarëve tursak të pyetur sot se me çfarë ngrohen, u shprehën se ngrohen me kondicioner, i cili i rëndon ekonomikisht, por nuk ka një zgjidhje tjetër. Me gaz. A është e kushtueshme? Është shumë, jo i çik, po është shumë. Po si ja boni? Është me të keq, më shumë kushtuam me batanie se sa. Po ngrohemi. Kjo është shteti, shkemi që bëjmë. Me qëfar ngrojni në shpi? Me korent. Një kondicionere kemi aty, bëjmë diçka sa me... Ta... është i kushtu shumë për juve? Qka? Shteti për konsumenturin ka menu i fjet, është i qojmë se ku të vemi. Me qëfar ngrojni? Kondicionere. A nuk është pak i kushtu shumë? Është, po s'kom që t'i bëjt, druz ka mo. Me batanie e kondicionere, tu kursy, s'kene që me bëma. Me ngrojnë pëse. A është pak e kushtu shumë? Jo, e kemë mojtë cik lirë. Lirë dhe me ekonomike. Sa ju vjen energjia elektrike? Valla, në vjenit që 20-50. Êshtë e përbalushme? Pa ne përbalushme nuk është, po, që të bëjmë, nga zori, nga halli. Se s'kemi të ngrofi më, sop s'ka në palatë. Me dru. A është e kushtu shumë druri? Shumë kushtuar, për s'kemi që me bo. Ja, malë me korent. Me korent, a është e kushtu shumë? Pa tjetër. Me ata një të rrëthanore që kemi në sërë, sa ti përvallojmë ne. Me kondicionerë, më që të mërë. A është i kushtushëm? Po pa tjetër që është i kushtushëm. Si të e bërë, dimri sa po ka filluar? Po si që kemi për parar, do më ndohemi, do paguim, do më rafim, që të bërë. Sa orë në ditë e ndizni kondicioneri? Po varët, të që eftat mund të punoj, 8 orë, 6 orë, 10 orë, varët më skos. Qëpar ngrojni në shpi? Me kondicioner ose me rezistenc. Është e kushtushme? Shumë. Si do ja bëni se dimri sa po ka filluar? Se di. Nuk e di, po stres jemi. Stres sepse shrit çdo gjë. Energjia, taksat, gjitha. Ditët e ftohta të dhjetorit duket se i kanë gjetur të papërgatitur qytetarët, pasi paralelisht me dimrin ka filluar edhe vala e rritjeve të çmimeve të tilla si nafta, gazi, që ndikojnë drejt për drejt në mirëqenien e tyre.